Në Shkup, protestat kundër presidentit të Maqedonisë Ivanov janë përshkallëzuar në dhunë. Disa protestues janë plagosur gjatë përleshjeve me policinë, ndërsa të tjerë janë shoqëruar në rajonet e policisë. Situata është përkeqësuar në momentin kur forcat e policisë kanë tentuar të ndalojnë turmën e protestuesve që të mos shkatërrojnë zyrën e presidentit. Raportohet se, megjithatë, një pjesë e zyrës së presidentit të Maqedonisë është djegur tërësisht. Protestuesit kanë gjuajtur me vezë dhe sende të forta. Edhe Ministrinë e Drejtësisë, qytetarët në organizimin e organizatës jo qeveritare, protestoi, janë mbledhur kundër vendimit të presidentit Ivanov për të falur të gjithë politikanët dhe personat e tjerë, të akuzuar nga Prokuroria Speciale për vepra të rënda, si falsifikim i zgjedhjeve, shkatrimi aparaturave me të cilat janë kryer përgjime, pedofili, keqpërdorime financiare dhe shpërdorime të tjera të detyrës zyrtare. Vendimi i presidentit Ivanov shkaktoi reagime të ashpra edhe nga komuniteti ndërkombëtar. Komisioneri për zgjerim Johannes Hahn ka apeluar për qetësi dhe kthimin e partive politike në tryeza bisedimi. Ju bëj thirrje të gjitha partive politike dhe të gjithë qytetarëve të përgjeshëm që të përmbahen nga aktet e dhunës. Kriza mund të zgjidhet vetëm politikisht. Kjo është përgjegjësi e partive politike që të kthehen në tryezën e bisedimeve, shkruan Johannes Hahn në rrjetin social Twitter.